paktën të dy kampet këtë gjë e besojnë. Duke marrë në konsiderat dhe një numër të konsiderushëm votusish të cilët nuk janë shprehur në fazën e zhvillimit të anketimeve, të letë kuptosh që mund të bëjnë diferencën e mandateve që mund të lëvizin në shumicë nga PS-ja dhe në shumicë nga PD-ja. Aspekti dytë që këtu me të drejtë po thue që në Tiranë përgjithsisht ka qetësi raport me qarqet të tjera ku do zhvillohen zgjedhjet, vjen dhe nga fakti monitorimit që është më i madh, mbulimit mediatik të Tirana, prezencës së ambasadave këtu, ku ka një presion shumë herë më të shtuar që ato fugonat apo djen problematik të duken sheshit, siç duken apo siç lëvizin në qarkun e Elbasanit, apo në disa zonë në qarkun e Durrësit, apo ndoshta edhe në zonat caktuar në qarkun e Shkodrës. Gjë të cilën na bën të kuptojmë që ajo çfarë shihet në Tiranë nuk është ajo çfarë është Shqipëria. Shqipëria, për fat keq, sepse shumë aspekte të tjera apo shumë pjesë të tjera të territorit na bën të mendojmë Dudushi që ne kemi ecur pak në aspektin e besueshmërisë dhe autoritetit që duhet të kenë institucionet që kanë takën për të mbuluar përgjithësitë rolet e tyre edhe në kohë zgjedhje. Kam parasysh është çështje institucionesh apo është çështje e besimit të ndërsjellët midis partive? Patjetër, është besimi ndërsjellët dhe unë jam dakord me ju, nuk vjen problemi vetëm nga një faktor, problemi është shkaktohet nga faktorë të tjerë, por një gjë do të them që zoti Mazniku e di këtë që do them tani që struktura paramilitare, si mund të themi, apo struktura që do të merret me monitorimin e zgjedhjeve, nuk është një gjetje e Partisë Demokratike. Na vjen si propozim që në 2013 me Partinë Socialiste, e cila mendonte që është një formë për të pasur sytë dhe veshët. Në Moskva edhe 2009. Edhe 2009, sigurisht. Po, pra, ka një historik kjo gjë. Dhe pse vjen gjithë kjo që merë sens pyetja që bët ju? Sepse dy traktor kryesor politik tu, apo tre partit kryesore, partitokracia, si themi ne, nuk i kalon vend dhe rol institucioneve të tjera të ndërtohen, të konsolidohen dhe të kenë influencën që duhet në momente kyçe siç janë dhe zgjedhjet. Kam parasysh policia, kam parasysh prokuroria, kam parasysh shërbimit inteligjente, kam parasysh gjyqësorin, cila me vendime që merr para ose mbas zgjedhjeve, dhe të gjitha këto dudush çfarë bëjnë? Bëjnë që aktorët politik të ndërtojnë struktura paralele që s'kan lidhje fare me shtetin modern, janë gjitha struktura paramoderne, të cilët thonë, ne bëjmë vetë gjyqësi, me që ligji nuk funksionon, me që institucionet që kanë takë nuk ndryhin. Atëre, me që dimë që kundërshtari do na vjedh, dhe kundërshtari do na vjedh, atëre kok për kok. O burra, kush mund mbroj barikadat? Dhe kjo na bën që ne të ecim pak në kuptimin e standardeve dhe të jemi shumë larg Kosovë, Maqedoni, Malizi, dhe këtu një përgjegjësi sigurisht fillon nga qeveria, e cila ka tagrin për të krijuar qetësinë, garancinë, besueshmërinë, dhe vjen dhe ke pjesa opozitë që ka pjesën e vet.